Emanuel Ndesha përfundoi me rezultatin 2-1, cilat ishin momentet kryesore dhe çfarë karakterizoi këtë takim, nëse je duke më dëgjuar, sepse unë po të shoh në transmetim drejt për drejt shumë mirë. Faleminderit për të linku shtrim kërkë falje, por nuk dëgjova pothuajse asgjë çka më the, vetëm se dëgjova se më kalove lindjen edhe përmendi diçka karakteristika. Çka po e karakterizon këtë ndeshje është vllazëria. Shumica tifozëve kanë qenë bashkë ulur nga Shqipëria dhe Kosova, ka pasur gjithashtu shumë shikues në këtë pjesën perëndimore të stadiumit Elbasan Arena. Kjo është ndeshja e parë për ndryshe mes Kosovës dhe Shqipërisë, ndeshja e parë garuese, sepse më herët kemi pasur ndeshje miqësore. Këtë ndeshje garuese se të barën e fiton Shqipëria me rezultat 2-1 në Elbasan Arena me gola që u realizuan në minutën 76 nga Tafa dhe minutën 81 nga Mucolli, kurse për Kosovën golin e vetëm e realizoi Blend Baftiu në minutën e 90 ose në kohën shtesë në sekondat e fundit. Përndryshe, karakteristikë tjetër se i kam dy futbollist në krah, në krahun e majt timin është Ylli i në ardhje i kombëtarës së Shqipërisë, futbollisti që luan tek Chelsea është Armando Broja, 18 vjeçari fantastik i cili ka paraqitje tek ekipi i të rinëve të Chelsea dhe i cili ka qenë dorëbë të mirë sot. Mirë se edhe në Klangosova jemi live për momentin në Prishtinë. Faleminderit. U kënaqshme shumë se ekipi sot se fitume, po kena luftua parë neshës, kena fol se ekipi kena luftua tonë bashkë se ekipi, kena mënua me adin me lonë gjithë që janë fush sot edhe sot jenë parashit shumë mirë se ekip edhe fitu me 2-1 me rezultatin 2-1 edhe okay. Shumë po. Në kronë tim djathë është Mirin Doko, futbolisti i luan tek skuadra e Kuksit këtu në Shqipëri, për ndryshe edhe Mirin dhe ishte startu e sot me gjithë se u zëvëncua në pjesën e dytë. Mirin dhe mirëse në Glangosova dhe cili është emocioni tash pas ndeshjes në këtë ndeshje vlazëruare si që ishte dhe është. Po, emocioni si do është gjithmonë i njëjtë pas humbjes, po këtë ndeshje është pak më i lehtë. Me s'po di çme ta sqegu ti me përballu humbjen në këtë. Është më lehtë humbja kundër Shqipërisë, po besoj. Është më lehtë, po kemi grupin e mirë të lojtarëve dhe besoj që kena më këndellën ndeshje të rrodës, kështu që Shqipërisë i uroj suksese edhe fitoren, edhe për fitoren i uroj edhe për vazhdimësinë e mirë që dojnë me bo. Si ka qenë atmosfera gjatë ndeshjes? Po pak tension në pjesën e parë, çka ndodhi? Ja, s'ishte tension, po adrenalina e futbollit. Po pa, njështu është me gjithë ekipa, din, nuk është vetëm se është Shqipënia e Kosovës, po janë gjithë ekipa, din, ka herë ka tension, ka herë s'ka, po unë tham atmosfera sot ka qenë shumë mirë. Atmosfera shumë ka qenë shumë mirë sot. Të dy ekipet kanë luftu shumë mirë edhe uroj edhe suksesin Kosovës, se edhe ata parashitën shumë mirë, po sot adin edhe na parashitëm shumë mirë, po fitu me sot 2-1 edhe mu vjerë me fitore, se më kash. Ishte më dobet Kosova, luajti dobet Kosova, u parashitë me Shqipëria, po si ishte? Ja, nuk ishte dob Kosova, po sot po thamë duke si sot kena parashit shumë më mirë, adin shumë kanë genë mirë Kosova, adin kanë ardhë, kanë luftuar, kanë lanë gjithë qanë fushë dhe po sot kena kene më duke si na kena kene fje maj mi adin me adin të lanë vedit dhe gjana dhe fitume adin në fund, po me gjithë se shumicën e kohës fletë anglisht, jeton në Angli, kështu që po besoj që po fletë shumë mirë gjuhën Shqipe. Do të vazhdosh me Chelsea apo do të ndrosh ambient, cila është e ardhmja? Edhe apo mendon që je gati për ekipin A të kombëtarës së Shqipërisë? Inshallah, të Chelsea po shohim, jam kam sezon shumë të mirë tash, jam ka bajt golat shumë edhe jam ka vazhduar shumë mirë dhe inshallah më thirrën te ekipi i parë Chelsea, po duhet më komentoj që më vazhdu si jam. Edhe inshallah vetëm kështu të luaj mirë të kombëtarë, inshallah më thirrën të kombëtarë A edhe okay. Më shumë se më thirrën kam e kenë shumë kënaqëm, po kështu më vazhdu si jam. Faleminderit shumë, urim me fitore. Faleminderit. Mirlind, çështja e vlerëson paraqitjen e Kosovës sot, patë disa raste, sidomos në pjesën e fundit lojës kur rezultati ishte me 0-0 dhe u hum një shanse 100% për gol. Po, ato shanse i ndodhen çdo lojtari me hum, po kemi pasur shanse, po nuk kemi qenë ajo skuadër që kemi luajtur ndeshjet e kaluara, tu e marr parasysh
edhe emocionet që janë, për këndeshje kanë ndikuar pak tek lojtar, po besoj siç e thash më herët, besoj tek ky grup edhe besoj që kemi mundësi shumë shpejt për me arritën objektivat që kemi. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Për ndryshe të ju lajmëroj që sa i përket tabelës tani, Anglia prin me 9 pikë pasi ka shënuar po shënon fakt fiturë 2-0 kundër Austrisë. Anglia në vendin e parë 3 ndeshje 9 pikë, Austria në vendin e dytë 4 ndeshje 9 pikë. Kosova mbetet në vendin e tretë 4 ndeshje 6 pikë, Shqipëria është në vendin e katërt 5 ndeshje 5 pikë, Turqia është në vendin e pestë 5 ndeshje 4 pikë dhe Andora është e fundit. Për ndryshe afër vetit tani kam trajnerin e kombëtarës së Shqipërisë Alban Bushi, të cilit fillimisht i urojm fitore. Urimi fitore jam mirë se vjen jemi drejt për zëritin klan Kosovë. Si vlerëson i lojen vëllazërore, ndeshja parë garuese mes Kosovës dhe Shqipërisë, ndonëse me rëtimi patur vetëm ndeshje miqësore? Jo, ishte ndeshje me emocione, këtë e dishim gjithë, çdo njeri kishte emocion për këtë ndeshje, ishte ndeshje shumë pritur nga shqiptarët. Por gjithsesi ne e kishim marrë ndeshje jo vlazërore në fushën e lojës, por vlazërore jashtë fushës lojës. Mendoj që fitoi kundërshtari më i mirë, domethënë fitoi këtë ndeshje, ekipi më i mirë fitoi këtë ndeshje, por gjithsesi dhe Kosova kishte raste shumë për të na shënuar dhe për të na penalizuar. Mendojmë që krijuam një lojë të mirë në pjesën e parë, mund ta kishim zgjidhur lojën më shpejt se Kosova, pavarësisht se Kosova kishte raste të veta, por gjithsesi u jam shumë i luajtur, shumë i lumtur për këtë fitore sepse erdhi në momentin e dur ku ekipi kishte nevojë për të marrë 3 pikë. Alban, çfar të ardhme ka Kosova e Shqipëria nëse shohim këtë gjeneratë unisinit që me të vërtet pati paraqitje fantastike si nga ona e Shqipërisë dhe Kosovës? Ndonëse tre gola për mund të shënohen shumë e shumë pasi që kishte shumë raste. A ka të ardhme sigurt Kosova dhe Shqipëria me këtë gjeneratë unisinit? Pa tjetër që po, nuk nëse në Kosova, pa tjetër që ka një gjeneratë të ardhme, ndojnë gjithmonë ka prodhuar sportistë, dhe më thënë shumë lojtarë kosovarë luajnë në ekipin tonë, shumë lojtarë kosovarë kanë luajtur në ekipin tonë në kampionatin Europian, dhe shumë po nxjerrin tani siç kanë ekipi parë shumë. Gjithsesi dhe Shqipëria ka një gjeneratë shumë të mirë, na bëhet qefi për këtë gjë, edhe gjithsesi do të donim një kombëtare të përgjithshme, po këtë ishte një ekip super i mirë, por gjithsesi dhe me dy kombëtare jeni për bashkimin e një ekipi. Jo, në flas nga ana profesionale, okay. Nëse do të kishim një kombëtare të bash një kombëtare të dy shtete, do të ishte diçka shumë e bukur sepse do kishte shumë talente. Por nga një anë është edhe më mirë kështu sepse nga që ka shumë futbollistë cilësor, nuk kishin ku do të luanin, do të bënte një Francë pastaj. Kështu që gjithsesi secili luan atë me flamurin e tij dhe fundja fundit ne gëzohemi edhe për Kosovën, edhe Kosova gëzohet për Shqipërinë. Unë është herë e parë që nuk u gëzoja për golin e Kosovës, me thënë drejtë, sepse gjithmonë kam bërë tifo për Kosovën. Okej, pes pak edhe për Kosovën, ekipin A e cila po bën paraqitje të mira dhe është afër kualifikimit, tentimi i parë ndoshta do të bëhet realitet që të kualifikohen në Evropian. Cili është mendimi, vlerësimi juaj për ekipin A të Kosovës në grupin kualifikues për Euro 2020? Në rrët parë, Kosova ka një trener shumë të mirë, sepse një ekip e Kosova të ketë kaq vazhdimësi është për të ardhur të vjen çudi, sepse në futboll gjithmonë ka ato oscilacionet e veta, një ndeshje mirë, tre ndeshje mirë, një ndeshje jo shumë mirë, po Kosova i ka bërë gjithë ndeshjet mira dhe unë mendoj që kanë një trener shumë të madh. Patjetër që e kanë dhe grupin fantastik, kanë atë ndjenjën kombëtare, domethënë shqiptarët e Kosovës që luajnë shumë për flamurin dhe unë kur i shoh ata, domethënë edhe kënaqen vetë për zemrën, për shpirtin që ata japin fushë, që ata japin fushë, kjo është diçka shumë e madhe dhe kjo jep shumë sukses mendoj. Domethënë janë një grup bashkë, ata do korrin shumë sukses. Mendoj që po mos kanë probleme sepse gjithsesi ka shumë lojtarë të mirë dhe nganjëherë fillojnë dhe konfliktet në lojën në skuadrën, në skuadrat e ekipit kombëtar që do luaj ai apo do luaj unë sepse ka shumë cilësi, por gjithsesi janë djem të mirë me sa kanë parë, duan të arrijnë diçka dhe jam shumë i bindur që Kosova do arrijë shumë lart. Mendon që do të kualifikohemi? Kemi dy ndeshje të mbetura kundër Çekisë dhe kthyese në Prishtinë kundër Anglisë, cili është mendimi juaj? Ne musliman themi inshallah. Okej. Okay. Faleminderit shumë, një emër i madh i futbollit shqiptar, Alban Bushi, tani trajneri i kombëtarës U21 të Shqipërisë. Përndryshe, shumica futbollistëve tani vetë se kanë hyrë në autobus dhe do të nisen në drejtimet e tyre. Kombëtarja e Shqipërisë aty ku është vendosur dhe e Kosovës të kthehet në Kosovë. Përndryshe, munduam që të sjellim pak a shumë atmosferën që po mbretëron për momentin në stadiumin Elbasan
arena këtu ku u zhvillua ndeshja kualifikuese për kualifikimet e kampionatit evropian për gjeneratën U21 që do të zhvillohet në vitin 2021. Shqipëria në ndeshjen e parë garuese e ka mbushtur Kosovën me rezultat 2-1. Kaq nga kjo lidhje direkte ku shtrem, të përshëndes ty dhe mysafirët që i ke në studio e ne takohemi në lidhjet tona të radhës. Ju përshëndes shumë. Kam arsye që nuk e kemi Emanuelin më në komunikim për të na dëgjuar. Nëse e kemi, po më dëgjon Emanuel ende? Jemi neve ende? Po dëgjoj. Na përshkruaj pak. Vetëm se a pati tifozeri tek njëra dhe tjetra ose na përshkruaj pak këtë pjesën që nuk e kemi regjistruar ende, sepse është ndeshja e parë, natyrisht vllazërore, por kanë luftuar për pikë futbollistët. A pati elemente interesante aty, në një tifozeri pak më të ashpër, ose gjithë shka ishte në kuadrë të fair play? Sinqeresht, e patë se çka tha trajneri kombëtar së Shqipërisë Bushi, po ashtu e kemi patur në intervistë edhe trajnerin Rafet Prekazi, trajnerin e selektorën e Kosovës U21, për ndryshe këtu ka thënë se është ndeshje vllazërore, por që në fushë këta duhet të sillen si profesionist. Me atë që unë kam parë, më mirë ka qenë atmosfera në stadion se sa në fushë, pasi që e pam se pati pak tension, sidomos në pjesën e parë të lojës, duhet të lirojmë rrugën e autobusit të Kosovës, për ndryshe e pam që pati pak tension, por shumë shpejt u qetësuan gjakrat. Ishte një ndërhyrje, nëse nuk gaboj, në Lirim Kastratin, një ndërhyrje pak sa më e ashpër, por që shumë shpejt gjithçka u qetësua. Sa i përket tifozëve, e përmenda në fillim të lidhjes direkte, tifozët kanë qenë fantastik. Asnjë ndarje nuk pati, asnjë thirrje kundër Shqipërisë apo Kosovës nuk pati, të gjithë investuan të tre golat. Edhe tifozët e Kosovës, edhe të Shqipërisë. Me atë çka kanë parun, nuk ka pas asnjë ndarje mes tifozëve, përndryshe, e thash fillim të lidhjes që të gjithë kanë qenë ulur së bashku dhe së bashku e kanë shijuar këtë ndeshje të parë dhe historike, vllazërore, garuese në mes të Shqipërisë dhe Kosovës.